Armando Broja është një emër i cili është shfaqur sërish në skenë te Beshiktashi. Zërat e merkatos tregojnë se trajnerit Vincenzo Italiano iu paraqit një raport për sulmuesin e kombëtares shqiptare. Trajneri i ri i Beshiktashit ndërkohë e ka hedhur poshtë menjëherë si opsion. Broja nuk ka luajtur rregullisht, nuk është stabilizuar te skuadrat ku ka qenë dhe po ashtu ka një historik dëmtimesh. Këto janë arsyet përse nuk konsiderohet aktualisht një opsion te Beshiktashi. Interesi ndërkohë mbetet në Itali për sulmuesin shqiptar. Fakt është se nuk bën pjesë në planet e Burnleyt. Klubi që ra nga kampionati i Premier Ligës kaloi sezonin më të keq dhe Broja shënoi vetëm një gol. Bologna shfaqet sërish si opsion për Kristjan Asllanin, këtë herë është Inter i interesuar për të shtyrë këtë transferim, shkak do të bëhej Jon Lukumi, mbrojtësi 28 vjeçar i Bolognës. Zikaltrit e duan në skuadër këtë të fundit, por aktualisht nuk janë të gatshëm për të përmbushur kërkesat financiare të rivalëve të Serisë A. Lukumi deri më 15 korrik ka klauzolë për 28 milionë eurosh për lirimin. Mundësia ekziston që Bologna të pranojë 20 milionë euro më pas për mbrojtësin nga Kolumbia. Interi ndërkohë planifikon që të përfshijë një lojtar në marrëveshje, dhe Asllani, i cili tërhiqte interesin e Bolognës më parë, duket alternativa e duhur për të negociuar. Brian Grudaj është bashkuar sërish Leipzigut, sulmuesi që kërkohet në kombëtaren e Shqipërisë, zbriti sot në fushën e stërvitjes me pjesën tjetër të skuadrës, më pas dhe u zyrtarizua në rrjetet sociale nga klubi i Bundesligës. Gruda mungonte fillimisht në orën 14:30, kur edhe stërvitja e 13 korrikut nisi, më pas mori miratimin përfundimtar dhe u bashkua pjesës tjetër, siç Sky Sport raporton në Gjermani. Marrëveshja e shumëpritur me Brighton u arrit si huazim, por me detyrim blerje pas një numri të vogël ndeshjesh zyrtare. Transferimi përfundimtar për 22 vjeçarin do të kryhet për rreth 25 deri në 30 milion euro. Gruda, edhe pse në moshë të re, do e kishte transferimin e dytë të bujshëm. 2 vite më parë u ble nga Brighton për 30 milion euro. Futbollisti shqiptar do punojë në urdhrat e Martin de Michelis, që u ul në stol si trajneri i ri. Ky i fundit drejtoi Mallorcën në fundin e sezonit të kaluar. Nicky Hayen u prezantua si trajneri i ri i Burnleyt, dje mori fund pritja prej 71 ditësh për klubin anglez që po kërkonte pasuesin e Scott Parker. Përfundimisht u zgjodh 45 vjeçari nga Belgjika. "Çfarë mund të them tifozëve është si skuadra ime luan. Ne qarkullojmë topin, bëjmë pressing me qëllim dhe u besojmë lojtarëve të rinj me minuta, jo thjesht një vend në pankinë. Me të vërtet po pres të punoj me skuadrën në Amerikë në përgatitjet para sezonit. Puna e vështirë fillon atje", u shpreh Hayen në fjalët e tij të para. Hayen ka firmosur kontratë 3 vjeçare, ndërsa Genk përfitoi 1 milion euro për ta lënë të lirë. Tashmë nis epoka e re me synimin për të rikthyer në elitën e futbollit anglez. E ardhmja e Armando Brojës është në dyshim, deri tani duket jashtë planeve. Trajneri Hayen do të jetë ai që do të thotë fjalën përfundimtare në Amerikë, ku edhe Broja është një pjesën tjetër të skuadrës. Merkato e verës ka shënuar një tjetër lëvizje për mesfushorin e talentuar Endri Muhameti, i cili ka dhënë përsëri lamtumirën Atalantës duke u huazuar për një tjetër sezon nga Bergamaskët. Futbollisti 21 vjeçar, me një të kaluar të moshat e Shqipërisë deri në ekipin U21, ka lënë Atalantën dhe është prezantuar dhe skuadra e Serisë C, Giana Erminio. Kjo e fundit bëri të ditur se ka huazuar mesfushorin deri në verën e vitit të ardhshëm, por pa klauzol transferimi. Mesfushori ka qenë në huazim në sezonin e kaluar të Virtus Verona e më pas të Renate, ndërsa tani provon një tjetër klub mes profesionistëve. "Jam i lumtur që nis këtë aventurë të re, kam zgjedhur këtë ambient pasi mendoj se është vendi i duhur për të rritur dhe për të dhënë maksimumin. Falenderoj klubin, trajnerin dhe stafin e tij për besimin dhe pres me padurim që të vihem në dispozicion të ekipit", tha Muhameti pas prezantimit në klubin e ri. Legjenda e kombëtares Altin Lala së fundmi ka qenë i ftuar në podcastin Versus në Telesport, ndër temat e trajtuara përkoi dhe me sulmuesin shqiptar të Kosovës, Edon Zhegrova. Ky i fundit është pjesë e Juventusit në Serie A, por mbylli një sezon për t'u harruar me Zonjën e Vjetër. Kritikat e Lalës për Zhegrovën ishin në masë, madje duke përmendur dhe qasjen e lojtarit dhe deri te sjellja jashtë fushës blerk. "Zhegrova duhet të fokusohet te futbolli dhe jo tek gjërat jashtë futbollit. Jo më kot trajneri e ka lënë jashtë. Për mua trajneri nuk i ka hyrë në hak Zhegrovës. Mendimi im, ai mund të bëjë shumë herë më mirë nga ana profesionale. Ky është fokusi i lojtarëve sot, makinat, Rolexat, flokët. Kur i ulim brekët në gjunjë sikur më hajnë bukën. Luaj futboll, mbaj ato të mbathura ose dil pa mbathje fare, ose luaj me brekë në ato speedot që kanë qenë më parë", ishin fjalët e Lalës.